Politikani serb nga Kosova, Marko Jakšić, kritikoi ashpër politikën e presidentit serb Aleksandar Vučić, duke akuzuar atë për pranimin e një plani për Kosovën që është shumë më i keq se plani Aktisarit, i cili në atë kohë refuzua. Sipas tij, Vučić ka kryer vazhdimisht tradhti kombëtare. Duke i drejtuar presidentit serb me një letër të hapur, Jakšić ka deklaruar se për të justifikuar tradhtin, Aleksandar Vučić si papagall ka përsëritur disa herë ndarjen e Malit të Zi, gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë në Hag, shpalljen e pavarësisë së Kosovës, sikur të kishte lidhje me marrëveshjen e pabesë të Brukselit. Jakšić kritikoi ashpër politikën e presidentit serb, duke akuzuar atë se është i përfshirë drejt për drejt në sulmin terrorist në banjës të Zveçanit. Ai gjithashtu e ka akuzuar Vučićin për përfshirje në largimin e serbëve nga policia e Kosovës. Këto ditë u bë një vit nga debakli ynë në Banjsk, po ashtu ka filluar gjykimi të rinjve të pafajshëm serb në Prishtinë. Ju presidenti Vučić qëndroni pas atij aksioni të armatosur. Është e paqartë pse dërguat në aksion të rinj serb nga veriu i Kosovës, të cilët as nuk kishin byer në ushtri, ka theksuar politikani nga Serbia. Jakšić nuk ka lënë pa përmendur dhe përfshirjen e Serbisë në vrasjen e të rinjve serb në Pej, që njihet për publikun si rasti Panda. Për mua është e paimagjinueshme se si mund të jeni përgjegjës për vrasjen e të rinjve serb në vitin 1998. Në kafenen Panda në Pej keni akuzuar sigurimin shtetëror të Serbisë. Kujtoi Jakšić sipas të cilit Vučić ka shitur interesat kombëtare dhe shtetërore serbe për një grusht dollar.